Kjo është 35 vjeqarja e Yze Lulonjaku nga qyteti Lushnjes, e cila jeton në kushte e për të vështira me dy fëmijet e saj të sëmur. 35 vjeqarja së bashku me dy fëmijet e saj u strehuan nga një zojnë në Tiran, pasi ish bashkëshorti dhe familja e ti i dëbuan nga shtëpia në Lushnje. Dhoma ku jetojnë është me lagështirë, dërsa dy fëmijet janë të sëmur me azëm dhe allergji. Pre 4 vite shumë endëm rrugëve tiranëve në kushtet shumë shumë të vështira. Unë jam shumë keq nga gjendja ekonomike. Burri dhe familja e burrit më kanë mohuar atësinë e fëmijëve. Ju jeni në proces divorci? Po, sepse unë kam fëmijë të thmur, unë nuk mundem dot t'ia ja blej laçet, ata duan pa tjetër që të marrin medikamentet që marrin si pompat, një lachet kundra allergjis. 35 veçarja apelon për ndim pasi nuk ka një mundësi që të blej lachet dhe ushimet fëmive të sajtë të sëmur. Si mos më kejtë që fëmija, pabu, të fëmia pa bukë, pa shikosh, që vetë një ndjeko me për gjatë shtorë, zjerën për një nëmë. Medikamentet janë kresoria për mua që unë të mbaj fëmijet, dhe ushimet ndoshta, do ishte ndime madhe për mua.